Jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë. Jemi bashk, vazhdojmë të jemi së bashku në Vila 24 e tani këtë bisedë do ta kemi nëpërmjet Skype-it për një temë shumë delikate në fakt, e cila çdo ditë më shumë po vjet në fokus të diskutimeve tona të përditshme, të lajmeve që na vijnë nga mediat, por jo vetëm të shëndetit psikologjik dhe mendor. Në fakt, ajo që do të fokusohemi tani në bisedë është të bëjmë një ndarje. Se kur është momenti të shkojmë tek psikologu dhe kur është momenti të shkojmë tek psikiatri. Nëse i referohemi psikologu, deri ku shkojnë kompetencat e tij, sepse në fakt vitet e fundit po shohim çuditëra nga më të mëdha, ndoshta kjo vjen edhe për mungesë informacioni të vetë publikut, se si psikologët jo vetëm që bëjnë terapi online, nuk e di se sa e këshillueshme dhe sa efektive është, pra nga një vend i botës në një vend tjetër, por sigurisht që nuk mungojnë edhe rastet të dhënjes së recetave, medikamenteve, qetësuesve e kështu me radhë. Pra, për të bërë një ndarje të të dyja roleve dhe deri ku shkon njëri dhe tjetri, me Eriona Hoxhën, në psikologe klinike, do t'jemi tani në një bised Skype. Eriona, të përshëndes. Ju përshëndes, do. Të falenderoj për kohën tënde këtë mëngjes, që edhe pse e premte madhëmundja është ditë pune dhe me ngarkesën e profesionit tënde, apo jo? Patjetër, po është kënaqësi gjithmonë. Të falenderoj shumë. Do të doja ta nisim më një herë shumë konkretisht. Deri para pak vitesh, duhet thënë, shoqëria kishte një lloj vështirësie të bënte diferencën e psikologut dhe psikiatrit. Them se kemi arritur në një fazë që gjërat janë pak më të sqaruara, apo jo. Dhe gjithashtu janë thyer dhe ato tabut e të shkuarit të psikologu për problematika nga më të voglat deri tek më të mëdhat. Por nga ana tjetër, kjo nuk do të bëj që nuk mungon në ndër rastet që her pas here abuzohet me profesionin, pa dashur të tanis kështu erdhët situatën. Di që ka psikolog që bëjnë konsulta online, përzjedhin, japin medikamente, te i kalojnë kompetencat e tyre. Sigurisht që jo gjithmonë duhet funksionojnë, fakt se ne presim që të bëjmë magji edhe ai psikologu kur shkojmë për hallat apo shqetësimet tona, por do të doja që për publikun të japim ca këshilla, sugjerime, informacione konkrete. Patjetër. Atëherë, nëse do thonë që është kur po themi frekuentimi i psikologëve, është e vërtetë. Por jo se akoma keni ku tabu apo stigma që ekziston. Unë këtë shikoj konkretisht e qendrat shëndetësore që janë aty ku edhe janë mjekët e familjes. Shumë prej një viti, një viti e pak, çdo që në shëndetësore ka në stafin e saj, pra në organigramën e saj, edhe psikologun ose si social. Dhe akoma, edhe pse referohen nga mjekët, kemi akoma vështirësi që mjekët të referojnë raste më së pari te psikologu dhe jo më pastaj popullata. Çka do të thotë? Popullata bëhet konfuze kur një mjek, po themi, nuk është fort i bindur për profesionalizmin e një psikologu apo se për çfarë mund të shërbej, po themi, një psikolog. E kuptoj. Se nuk është pjesa dërmuese e tillë, pasi tash në momentin që është menduar nga shteti ose psikologu, kjo është edhe për të bërë pak edhe për klasifikimin që jo të gjithë duhet drejtohen specialistë psikiatër, dhe po kemi të ketë gjyndje në për spitalet ku janë dhe një këtë specialist apo në për poliklinika të rrënë. Për pjesën e fushës kompetencës, do ishte shumë mirë, qoftë për psikologët privat, qoftë edhe ata që punojnë në, po themi, në instanca shtetërore, për rastet që nuk mund t'i ndjekin dot, ose më sakt nuk duhet t'i ndjekin me njerë, duhet gjithmonë të referohen tek mjeku psikiatër kushdo qoftë problematika. Pasi nuk mund të bëhet eksperiment me problematika të ndryshme të individëve. Çka do të thotë? Nëse do merret një diagnozë diferenciale, atë e bën gjithmonë psikiatri. Çka do të thotë? Atë e bën gjithmonë mjeku. Që mund t'jetë psikiatër, mund t'jetë neuropsikiatër, mund t'jetë psikiatër infantil, pra i fëmijëve, dhe të gjitha këto që janë pra derivate të psikiatrit apo të neurologut si specialitete. Më pas, është mjeku ai që mbasi bën këtë diagnozë diferenciale, pra që jep një diagnozë nga e cila mendohet që vuan individi, pra suspektin që ai mund të ketë, i kthehet pastaj sërish shërbimit të psikologut që mund të jetë po prap, shërbim privat ose shërbim shtetëror, sepse tashmë mundësohet edhe nga shteti, sepse mos harrojmë, profili psikologut është një profil që kushton. Çka do të thotë? Për faktin se kushton, ndoshta ndonjëherë ndodhin këto gjërat në treg, pastaj që a mendësohet sikur të gjithë kanë fushë kompetence që të mund të trajtojnë çrregullime të ndryshme. E kuptoj. Domethënë, jo çdo psikolog ka kompetencat të përgjithshme, po themi, të gjithanshme. Janë të kategorizuar. Pris, kjo gjë, po mundohet, po themi, që të profilizohet gjithsecili. Çka do të thotë? Psikologu
shkollor ti qëndroj shkollimit, ai këshillimit ti qëndroj këshillimit, ai klinik ti qëndroj fushës së klinikës dhe pastaj çfarë janë për shembull fushat e terapisë dhe gjitha merat që janë derivate të të psikologut klinik të merret me pjesën e terapive. Po fakt. Tani kam një pyetje. Këto terapi që bëhen online, që janë bërë kaq trendi këtë kohë të fundit, funksionojnë? Për problematikat të ndryshme funksionojnë, sepse mos hapë, shumë edhe shumë trajnë janë bërë për pjesën e online. Në më dhe nuk është se nuk marim informacionin e duhur. Mirë do ishte që të paktën për gjatë ditë rrugëtimit që një rast mund të ketë me psikologun, një rast që mund të ketë me psikologun, duhet që të atakoj të paktën njëherë gjatë ditë rrugëtimit që bën me këtë psikolog. Sepse normalisht ka shumë element që psikologu do t'i shikonte konkretisht, por jo se nuk funksionojnë ato online. Dhe do mendoja që janë duhet të jetë pra një marrëdhënie shumë serioze dhe korrekte nga të dyja palët, dhe që vendoset që në fillim dhe që bëhet nëpërmjet një miratimi të informuar se si do funksionojë terapia dhe gjitha me radhë. Dhe jo më kot bëhen pasaj online sepse shumë individ që ne mund t'i kemi paktën flasin për shqiptarë dhe shpërndarë nëpër botë. Është që psikologu të jetë kuriton nga vendi am. Çka do të thotë, ai do shprehet në gjuhën e tij dhe ndoshta kjo do sillte kuptimin më të mirë të problematikave që ai ka nga një psikolog, po themi shqiptar. Sepse ku pak përsipër që të trajtosh raste, po themi me të huaj, duhet të jesh një njohës shumë i mirë i asaj gjuhe, një mentaliteti, të kesh jetuar shumë vite në atë shtet dhe pastaj të afrosh këtë lloj shërbimi. Pak a shumë është çështje protokolle siç e bën çdo shteti. E kuptoj. Pra nuk duhet të jemi dyshues këtu. Dhe tjetër pyetje që un kam që e ceka pak edhe në fillim është e pjesa e dhënies së medikamenteve, ilaçeve tretuese që edhe këtu ndodh që her pas here të merren edhe të këshilluara nga psikologët. Ka një vizë ndarëse në këtë mes? Shqipëria është e ato vende që psikologu nuk jep medikamente. Okay. Shumë pak shtete, një numër shumë i vogël shtetesh e bën këtë në Amerikë, por në Shqipëri dhe në shumë shtete të tjera të botës ku funksionojnë urdhat e psikologëve, ku funksionojnë protokollet që lidhen me psikologjinë, nuk jepet asnjë lloj medikamenti, qofshin këto qetësues, qofshin këto vitamina dhe gjithçka me radhë. Po, psikologu mund të orientojë për një dietë të mirë ushqimore që lidhet me ushqim e shëndetshëm, që lidhet me një jetë të shëndetshme që ka të bëjë me pjesën e aktivitetit fizik ose me meditimin dhe elemente të tjera që meditimi ka tashmë, siç janë yoga dhe gjitha me radhë, por jo drejt për drejti të ndikojë, po themi në pjesën e mjekësisë. Tashmë mjeku specialist që vendos diagnozën, vendos edhe për terapinë e mjekimeve që individi duhet të marrë. Asnjë psikolog nuk duhet të marrë rrezikje të trajtojë individ që ka suspekt, pra dyshim, një diagnozë të caktuar, por ama nuk di mirë fillit se çfarë është konkretisht, sepse shpeshherë diagnozat psikiatrike na ngatrojnë. Shumica diagnozave që ta kuptojnë individët është kanë probleme me gjumin, kanë probleme me ushqyerin, edhe vetë psikologët, sa herë që vinë dhe flasin, qoftë në përmedia, edhe këtu ka një lloj konfuzioni. Pra psikologët flasin edhe për ankthin dhe për depresionin, edhe për vetvlerësimin, gjë që e bëjnë edhe psikiatrët gjithashtu për ankthin, për depresionin. Domethënë, edhe tematikat, qoftë në mënyrën se si ne i kemi përcjell në fakt deri më tani, në të gjitha format e përcjelljes së lajmit apo informacionit, vinë ecin paralelisht. E kupton dhe ndoshta prandaj edhe krijohen konfuzione her pas here edhe është e vështirë kjo pjesa e ndarjes së kompetencave. Si psikologët edhe mjekët mund të flasin shumë mirë për simptomatologjinë, dhe ajo që më rezulton është që kur dalim dhe flasim në për media, të dyja po të profesionet, flasim për pjesën e simptomatologjisë. Por ama se si të konkretisht të ndodhi një terapi psikologjike dhe një terapi me mjekime, pra me medikamente, e ndan dhe të mjeku. Nëse mjeku përgjatë të dhënjes së terapisë, po themi me mjekime, me medikamente, mund të po themi, rekomandoj edhe pjesën e terapisë. Dhe shpeshherë na ndodh që ne të kemi komunikime të drejtë për drejta me mjekët dhe kanë qenë shumë të gatshëm mjekët për të na dhënë ata indicie, po për të bashkëpunuar dhe për të na dhënë indicie se si duhet të punuar pra me rastin fjalë, sepse pastaj po nëse do kapim fushën e kompetencës, më përpara një individ është pacienti një mjeku, pastaj është pacienti një psikologu. Okej. Kështu asnjëherë mon rrugëtimi fillon tek mjeku. Dhe kjo ecje duhet bërë paralele me të gjithë komponentët, në këtë trekëndësh, mjek, psikolog edhe pacient. Pacienti quani ju apo klient? Pyetja fundit kjo.
varet, nuk duhet pacient, duhet klient, nuk duhet subjekt për mos e rënduar. Aha, okay. E kuptoj. Të falenderoj shumë. Të falenderoj, të pres të studio herën tjetër, edhe pse jemi pak larg, të uroj fundjavë të bukur edhe ditë të mbar. Ditën mbar të juve. Faleminderit Eriona. Faleminderit. Një hapësirë të shkurtër publicitare do të kemi tani. Do të kthehemi me një performancë në studio, do të kemi të ftuar një muzikant, ai është fizharmonicist dhe kemi edhe fizharmonikën këtu në studio, kemi ndryshuar paksa edhe skenografin, do të kthehemi për të performuar live, do të kemi tre pjesë muzikore, do flasim gjithashtu për karrierën e tij, është pjesë e një bande e një grupi muzikore që ne kemi patur në studio dhe janë të gjithë shumë të këndshëm në fakt. Dhe të gjitha këto do t'i ndajmë pas pak në studio. Në fakt jo vetëm kaq, por vjen edhe nga një familje muzikantësh në të njëjtën kohë, ndaj të gjitha këto do t'i rrëfejmë pas pak minutash këtu.